Një person ka ndëruar jetë në mes të detit në bordin e tragedit të linjës Bari Durrës. Sipas të dhënave të para, personi në fjalë ka ndjerë shqetësime të menjëhershme dhe pak minuta më vonë ka ndëruar jetë. Autoritetet e portit në Durrës dhe policia e shtetit ishin njoftuar paraprakisht për ngjarjen e ndodhur dhe kishin marrë masa për fillimin e hetimeve për këtë rast. Sapo tragedia është ankoruar, grupi hetimor ka marrë në dorëzim trupin e pajet të pasagjerit, ndërkohë që ka nisur marrje në pyetje të personave që ishin pranë tij, në momentin që ai ka filluar të mos ndjehet mirë me shëndet. Autoritetet kanë identifikuar viktimën dhe ai është shtetasi shqiptar me inicialet IK, i moshës 58 vjeç dhe banor në fshatin Marika i pranë Vorës. Për momentin është ende e paqartë nëse ai ishte emigrant apo udhëtonte nga Italia në drejtim të Durrësit për qëllime të tjera. Gjithashtu, ende nuk ka të dhëna nëse ai udhëtonte i vetëm apo ishte i shoqëruar me ndonjë familjar apo person tjetër. Nisur nga marrja në pyetje disa pasagjerëve që ishin gjendur pranë viktimës, gjithçka që mësohet deri tani është fakti se ngjarja ka ndodhur shumë shpejt. Brenda pak minutash, shtetasi shqiptar në traget ka ndëruar jetë, pa mundur të marrë asë ndimën e shpejt. Mësohet se krejt papritur, shtetasi me inicialet IK ka ndjerë shqetësime në trup dhe është shtrirë në dysheme. Përpjekjet e udhëtarëve të tjerë për të thirrur për ndihmë apo për t'i ofruar ndonjë gjë kanë qenë thuajse të kota, pasi brenda pak minutash personi ka ndëruar jetë. Trupi është marrë në ruajtje nga punonjësit e tragetit, derisa ai është ankoruar sot në mëngjes në portin e Durrësit. Ndërkohë pritet kryerja e ekspertizës mjeko-ligjore për të zbardhur shkaqet e vërteta që sollën vdekje në mes të detit të shtetasit shqiptar nga Marikaj.